Dhe që këshu për mua veç për sport, më nëshme po. Dhe më me profesionin tam. Në emision nuk shkoj asë njere me bo ato që ka e dhe ti, shkoj në emision me thonë ato që ka e me ndajunë, realisht. Unë e di që nuk është kua dhe veni për me qeni drejt dhe për me fullë të vërtetën, por që unë e kum zgjedhat rrugë edhe nuk besej që i kod dikush që mund më ndollë. E sa kushton që kjo të qenit shumë i drejt edhe shumë i prejme edhe shumë ka një herë edhe josh, për se të kompon studio televizive që kje dhe konfrontime cilat tu jënë të ndodhë në televizion? Pavarësisht sa kushton, unë e pagu i vetë atë fakturë. Sa të kushton që e faturë? Unë e di që mund me kushtu jashtë zakoni shumë, sidomos në karrierën temë ndoshta, por që unë e thash edhe prapë e thame këmë zgjedhat rrugë edhe nuk ndryshoj asë njëherë, por asë njëherë nuk shkoj në studio me full ose me dhoni mendim kush nëse më thot dikush diqka shkothuja po bënë e këtë. Kretë qka e tham ato, e tham qka e mendoj. Ama e kini farë humori i cili po mirë pritët shumë? Po tash ketë njerës njëjtë nuk janë, me konë ketë djetë në alëshëtu ka, kështu që dikush. E mirë pritët diqka shumë. Se cili është me karakteret ndryshumë. A je prezente dhe ju në TikTok? Ja, une e kam të hobën, po nuk rrinë TikTok, me thonë drejtë. A je tu i po gjitha ato video që përqarkullojnë, une e po ata shumë të letë, mi po gjitha me me që në kriju. A i s'po më lonë, mi po ma shumë pikë që i shojnë njerës dhe po më tregojnë, se une s'po kam shumë ku. Uke.